și pe casă. Teatri Durrësit Aleksandër Mojsiu ka festuar 62 vjetorin e themelimit. Rrugtimi artistik nisi me komedin Vajza nga fshati me regji të Pandi Stilus, që u shfaq 44 herë. Ndërsa sezoni artistik i vitit 2015 sjell tragjedinë Elektra të Sofokliut me regji të Laert Vasilit. Dhe merr një hap për vrasjen e Timati. Dhe më sjell një timullat. Më sjell. Janë edhe tje, me të njëjtë nëzimet, me të njëjtë nxak, me të drejta të njëjtë. Drejtori këtij institucioni, Bashkim Hoxha, vlerësoi traditat e teatrit Aleksandër Mojsiu dhe prezantoi Elektran, premierën më të fundit të trupës së Durrësit. Për ne është një ditë e shënuar në itinerarin e trupës mirënjohur në vite, por edhe aktualisht. Ne menduam ta bënim si një ditë të hapur, ditën e festës, dhe t'ju përshëndesim të gjithë juve me premierën e radhës. Teatri Aleksandër Mojsiu ka sjellë ndër vite drama dhe komedi mjaft të dashura për publikun shqiptar, si Prefekti, Martesa, Vjehra dhe Nusja, Familja Peshkatarit, Shërbëtori Djallit, Karnavalet e Korçës, Koha e Komisarëve, Pulbardha e të tjerë. Në ceremoninë e 62 vjetorit nuk munguan personalitetet të skenës, përfaqësues të Ministrisë së Kulturës dhe përfaqësues të Pushtetit Vendor. Bahuroj, Baustri, Vjedhurati.